Kjo është panorama që të ofron grykderdhja e lumit Seman në plazhin me të njëjtin emër. Zona rreth saj është ndërruar në landfill mbetjesh urbane. Ndodhim në grykderdhje të lumit të Semanit, nga ku nisë dhe masakra midhvisore e vizë bregdetare të rrethit të Fierit. Personat të veçantë, me apo pa vetë dije, të punësuar në shtet apo privat, I derdhin mbetjet në për lumej, rrida e të cilve I sjell pikërisht këtu në detin e Semanit. Ndotja ka përfshirë një sipërfaqe të konsiderueshme të plazhit që është pranë grykderdhjes së lumit Seman, I cili duket se ka sjell gjatë rrjedhjes së tij mbetje të ndryshme. Mbetjet janë të llojeve të ndryshme. Kryesisht janë mbetje plastike si bidona, qese, karrige apo derit e pjesë plastike të makinave. Mbetjet janë depozituar në breg të detit, duke nxjerr plazhin jashtë funksionit për pushuesit. Ndërkohë zona është vend për gjuajtjen e peshkut me rrjeta për shumë të apasionuar, të cilët pas kësaj situate duket se e kanë braktisur peshkimin në grykderdhjen e lumit. Punonjës të Agjencisë së Ruajtjes së Mjedisit refuzuan të prononcohen për kamerat, por jashtë saj thanë se janë thjesht inspektor. Sipas tyre, është detyrë drejtuesve të institucionit të marrin masa duke shmangur përgjegjësinë për katastrofën mjedisore që ka ndodhur në këtë zonë. Gjatë hapjes së sezonit turistik, bashkia mjaftohet vetëm me pastrimin e një hapësire në plazhet përgjatë vizë bregdetare, ku frekuentohet nga qytetarët, ndërkohë që pjesa tjetër ndër vite ka mbetur në mëshirë të fatit deri në degradimin që shihet në këto pamje.